shtetëtor. Jemi në fund, zërë president, pyetja e fundit. Ju keni vendosur të mos flisni shumë gjatë çfarë do bëni pas 25 Korrikut, por megjithatë, cila do të jetë, ku do të jetë zyra e Ilir Metës me 26 Korrik? Unë si president edhe zyrën e kisha në popull tani. Ju thoni jashtë presidencës se ku do kesh zyrën. Lëvizja sovraniste me logon e LSI-s apo keni vendosur ta jepni borë sistematikisht logon e LSI-s do bëni diçka tre? Sa ti Peka, unë... Se ja morë dorën do në zborë logos. Unë jam president. Kur t'jem president dhe ty, pra kur t'kemi një president të zgjellur, hap pas hap edhe unë do përgatis transicionin tim drejt 25 Korrikut. Kështu që e dua shumë atë shprehjen gjermane alles zu seinem Zeit. Çdo gjë në kohë e dua. E sigurt është që s'do kemi një president që do ngjis majën e Ezercës. Po kujt do të kemi? Po e vunën presion dhe atë duhet një grua. Nëse do të kemi ne dhe mund ta shoqërojmë për respekt. Para 2 vjetësh zonja Linda Rama ka propozuar që presidenti arashmë të jetë femër. E përkrau dhe ambasadore dhe zotëra grua. E përkrau ambasadore, e përkrau dhe zotëra Rama. Një grua në presidencë vështirë ta ngjis malin e Ezercës. Jo, unë njof edhe gara dhe gazetare të zonja që ngjisin në majët e maleve. Zonja president, faleminderit. Faleminderit. Abilekaj, Shameti, faleminderit.